إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فلم دريم دقن الله جل في علاء تلنا بغتين بغتية الشمطة Salat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasojnë udhëzimin e tyre deri ditën e gjykimit. Allahumma amin. Javën e kaluar përmendëm disa ndodhi apo disa fotografi të sakrificave që i banën sahabët dhe sahabeshat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për të bëhë hijrat në Medinë. Allahu subhanahu wa taala e urdhënoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të bën hijrat për në Medinë. Nuk do të flasim për çështjen e hijretit. Në çështë se na mundson Allahu të fillojmë një cikël ligjëratash rreth jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të flasim detajisht rreth asaj që ka ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të përmendim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam boni hijrat për në Medinë. Pasi që para ti banën disa prej sahabëve dhe sahabeshave, dhe muslimant e pritnin që edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të shkon në Medinë. Ardhja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë, ky akt, kjo vepër që e bani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ndryshoi dunjan, e ndryshoi jetën e kësaj dunjaje komplet, tek muslimant dhe tek jo muslimant. Kjo është një datë shumë e rëndësishme, një punë shumë e rëndësishme në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Erdhën në Medinë të gëzuar muhaxhirët dhe ansarët, të cilët ishin në Medinë me gëzimin më të madh, për shkak se po e takojnë edhe një herë më të dashurin e tyre, Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, momentet e para që u stacionuan në Medinë, i veproi disa vepra, i bani disa punë. Fillimisht, para gjithë punëve tjera, i veproi disa punë, e këta punë që i bani, apo këta vendime që i morë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishin bazat kryesore mbi të cilat e ngriti shtetin e pejgamberit, pra shtetin islam në Medinë, nga i cili shtet do të fillon të haptazi të bahet thirja në rrugën e Allahut, të bahet thirja të adhurohet vetëm Allahu dhe mos të bahet Allahut shirk në tokën Allahut subhanu wa ta'ala. Punën e parë, veprën e parë që e boni Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë ishte ndërtimi i xhamisë. Ishte vendi ku muslimanët haptazi
do ta manifestonin fejnë e tyre. Që më pastaj kjo xhami, që më pastaj ky vend tjetë stacion për çdo send, tjetë stacion i diturisë, tjetë stacion në të gjitha sferat. Pra muslimanët, më në krye pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, veprimtarin e tyre, në jetën e tyre, e menaxhonin prej në xhami, e koordinonin, e banin planin, duke qenë në xhamin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Por kështë kak, nga ky qast, nga ky moment, që edhe prej pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, dërtimin e xhamis, besimtarët marin mësim, që planet e tyre, për jetën e tyre, t'i bojnë prej të xhamia, mos t'i bojnë prej në qajtore, t'i bojnë prej në xhami, t'i bojnë prej në shtëpit Allah subhanu e tala. Planet e takimeve, dëbahën para ose pas namazit, mos dëbahën filan vakti, po dëbahën pas filan namazit ose para filan namazit. Që asese, në asë një mënyrë mos tolerojmë që namazet tonat na ikin prej xhamis. Por shak se shok të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, nga dita e partë që e ndërtu në xhamin, nuk ju larguan asë një herë xhamit, pos në rast dhe një problemi, pos kur ishin gjihad, pos në rast kur ishin të sëmur. Për ndryshe, nuk u vononin, nuk e linin xhamin. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thanë një ditë për ditëve në mëngjes, tha si kur të kisha pas dikan talan të më zëvendëson xhami, e të kisha dal, tua kisha djek shtëpit atyre që s'kan dal në xhami. Kjo hadith është hadith kërcnues nga pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem për ata që nuk dalin në xhami. Për ata që nuk dalin në xhami, me i fal namazet në xhami, nuk ka vepër më të mirë për besimtarit pas të uhidit se sa me e falë namazin në gjami. Vallahi, nuk ka vepër më të mirë pas të uhidit, pas njohjes akides, pas njohjes e besimit si duhet, se sa me e falë namazin në gjami. Ska më të mirë se kjo vepër. Shtu ishi shok të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, gjdoher planët i banin me gjamiën. Prej këtu pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam i bashkoj muslimant. Prej këtu i mbajti hutbe muslimanve. Prej këtu i këshiloj muslimant. Prej këtu këshiloj në mëzveti muslimant. Problemet kër i kishin njerëzit vinin gjamit pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me i zgjedh. Jo në për kafe dhe qajtore. Jo në për kuvende të shtëpijave. Po në gjami të Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kështu edhe na duhet me veprua. Kështu duhet edhe na të veprojnë. Por shak se këto gjamit që janë ndërtu, na i kina gjithë hazër. Mirë po dikush për këto xhami që janë ndërtuar, që ne kemi gjithë hazër, dikush ka dhënë shumë mund. Muhaxhirët edhe ensart nuk ju shkepën xhamis, për shkak se ata nuk e patën xhami. E kur e bani pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një vend ku ata kanë mumbledh, do t'i falin namazet së bashku, do të dëgjojnë këshillin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk e lanë në asnjë mënyrë, asnjë shans të ikë namazin xhami. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sigur ta dinit se çka ka prej shpërblimit në safin e parë, do të shkonit edhe zvarë që është nevoja. Sigur ta dinit. E ka prej muslimanve të parë, në përgjithsi, e ka prej individive të tyre në veçanti, që zemrat e tyre i kanë pas të lidhura për xhamin, e që kur të dëgjosh informacionet për ta, neve na duket subhanallah. Sejid ibn Musejibi rahimahullahu ta'ala, një prej djetarëve të mëdhej të muslimanëve, thuhet se ka thanë Sejid ibn Musejibi që 35 vite nuk kam pa kokë para vetës, që 35 vite s'kam pa kokë namaz. Që dhe me thanë s'kam pa kokë për pa namaz, ose ka qenë imam, ose ka qenë të parin safë. 35 vite. Që 30 vite nuk thir ezani, vetëm son jam në xhami. Kjo vepër e madhe, vllazni. Vallahi kjo është vepër e madhe. Problemet e përditshme që na i kemi për shkak mos prezencës tonë në për xhamia.
Se s'ka vepër më të mirë që ta ndreq jetën tënde, se sa me dalë mu falë në xhami. S'ka. Bereqet nga në Allahut e pa përshkryqme është. Provojeni, kush se ka provu. Ata që e kanë provu e din. Ata që e kanë e din. Ata që e kanë humbe e mendojnë Allahu Akbar. Si kur të në këthejt edhe njerë kjo knatësi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Seba'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Shtat lloj të njerëzve Allahu ka më fut në hijen e tij at ditë ku s'ka hije pas hijes tij. Shtat lloj njerëzve. At ditë është ditë e vështirë. At ditë në gjykimin është ditë e vështirë. At ditë hik nana prej fëmijës. Hikin prind prej fëmijëve. Ikin të afrëmit prej të afrëm dhe ikin krejt, si cili e këshyrë vetën e vetë, nuk i intereson. Absolutikisht për asnjone, veç vetja jote. Ja u me të da u kullu dhati hamlin hamleha, atë ditë kur nana me barë e hedhë fëmijën e saj, atë ditë kur nana e cila është duke i dhonë gjithë fëmijës e hedhë fëmijën e saj, atë ditë i shef njerëzit të dehur, ata nuk janë të dehur, po dënimi Allah të shumë i dhemshëm. Në këtë dit, ku tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se do të vjen zjarmi gjehnemi dhe do të dëshiron ti merë të gjithë, e zjarmi gjehnemi të mbajnë, është i lidhur me 70.000 zinxhir, gjdo zinxhir e mbajnë nga 70.000 melaqe. Kjo dit e vështir, jaumul asir, dit e vështir, jaumul hasra, dit e zhgënjimit. Allah thot, në këtë dit fështir, unë i futi disa njerës në hijen time që s'ka hije, pos hijes Allah. Një prej tyre, rajullun kalbuhu muallakun bil mesajit. Një person zemrat e cilët të shkon e lidh për xhamin. Një person zemrat e cilët ka qenë e lidhur me xhamin. E lidhur me xhamin. Jo rastësisht e ka ndërtu xhamin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. S'ka qenë e rastësishme kjo. Aty janë mbledh muslimant. Prej aty thashë kanë bu planet. E që vepra e sahabëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është argument dhe është këshill për neve se si duhet të jetë raporti jonë me xhamit. Si duhet të jetë raporti jonë me xhamit. Në qofë se dikush prej sahabëve nuk ka dalë xhamit, në namaz, dy namazet, namazën e tretë, apo ditën e dytë, kanë shku muslimanë të shpia me këshira, mos ka dhe një problem. Se vesh do një problem i madhi kanë dalë për xhamis. Vesh do një punë shumë e madhe kanë dalë për xhamis. Do një uthim, do një lufi se binila, apo do një smundje. Për ndryshe, krejt në xhami. Për ndryshe, krejt në xhami. Afër pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Nën këshirat e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është vepra e parë. Kjo është puna e parë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e bani xhamin që t'i mbledh njerëzit. Që aty të vinë njerëzit. Në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte një kënd i fundit të xhamis që u quajte Suffa. Ahlu Suffa, banorët e Suffës. Çka është kjo Suffa? Suffa e bani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë vend në xhami dhe vetëm këtë vend e mbuloj prej nalt mos bje dili. Ky vend ishte vendi i miskinave, vendi i nevojtarve, të cilët nuk kishin ku më ustrehue, edhe ku me hang e ku me pi, vinin xhami dhe ustrehonin te ky vend. Këtë e boni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasi që pas hijrejtit të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ma shumë ushtua hijrejti muslimanve drejt Allahot dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe mo nuk kishte kapacitet në shtëpit e nësarve, ti mirnin në për shtëpit e tyre. Dhe u dëtiruan që me bo një vend këtu, në xhami. Ata me qenë, ata janë qujtë, mysafirt e islamit. Mysafirt e islamit. Pra se cili prej muslimanve ka arë në xhami, ju ka ndihmu ka pak. E ka pas të kjo vend, të kjo grupi njerëzve e Ahlus Suffe, ka qenë një sahabi shumë i madh,
që kur kanë ardhur njerëzit ta mësojnë fenë e Allahut subhanahu wa taala në Medinë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë te ahlus sufë, atë këto ta mësojnë feja. Miskina, të lodh, të raskapit, pa hang, pa pi, ama dietar janë. Pse janë kon dietar? Po tan ditën xhami kanë ne. Se s'kan pas as punë, as kur gjon. Tan ditën me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ama të lodh, ama të raskapit, ama pa hang e pa pi. Ama ndoshta njëri prej tyre i ka rrot fikt. Pse s'ka hang e s'ka pi disa ditë. I ka rrot fikt. E thot, vinin fëmijët e muhaxhirëve dhe ansarëve, edhe më mshonin me kam, më ndonin se jam i çmendur. E unë i thoja, nuk e kam prej çmendurisë, e kam prej unësisë. E unë sufë, kështu kanë qenë gjendja. A di kush është kënjëri? Ebu Hurejra, radhiallahu. Ebu Hurejra, kur të thojna na, Ebu Hurejra e mush në gojnë, Ebu Hurejra ka thonë. Pa me Ebu Hurejra o konë miskini, lëth, i raskapit në këtë dunjo. Në materialin e kësaj dunjos, i ngritur të Allahu, kur vidhe dikush me mësu fejen, pejgamberi sa më thotë te Ebu Hurejra. Ta mësën Ebu Hurejra feja. Kështu kanë qenë gjendja e sahabëve të pejgamberit sa sëlem. Pra ka pas në gjami, në këtë vend ku janë mbledh muslimant me i ba planet e tyre, në këtë vend ku kanë ardhur muslimant me qetsu zemrën e tyre, në këtë vend kanë pas edhe musafirt e islamit që kanë ardhur muhaxhir prej vendit të ndryshme, e ka pas edhe prej ensarve që i kanë lënë shtëpit e tyre, bollokën e kësaj dunjaje, pasurinë që kanë pas, kanë ardhur, i kanë lënë shtëpit Medinë, i Medinës ensar, i kanë ardhur te ahlus sufë me atë. Kanë ardhur te ahlus sufë me atë. Prej tyre Handhale, radhiallahu anhu, Handhale, a kanë la me laqët, Allahu Akbar. Handhale, i cili ka hi natën e dhëndrisë, natën e dhëndrisë, haja alel gjihad, për nga mbejës e stem, e ka la në qështu nusën, ka dalë për gjihad, e kanë la me laqët. Kje ka la në shpinë, Medinë e ka pas shpinë, e ka la në shpinë, ka orë në gjami. Pse në gjami, mos t'i hike kur gjopi për nga mbejës e rallallu e sëllë. Ta jetoj e jetën e thjeshtë. Për rrëth gjamis, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ndërtoi dhomat. I ndërtoi dhomat. U ndërtuan dhomat e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë dhoma? Në këtë zaman Medinja ishte e njohur si vend i fortifikatave, i kalave, i kështjellave, i shtëpive të fortifikuara dhe kështu me radh. Kështu ka pas Hasan ibn Thabit radhiyallahu anhu një shtëpi që ka qenë e ka pas emrin e vet, e njohur ka qenë. E ka pas Ubej ibn Seluli, koka e munafikëve dhe kështu e ka pas një shtëpi si kala e ka pas. E tash vjen më i dashuri i Allahut subhanahu wa taala dhe më i dashuri i on Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vjen në xhami, vjen në Medinë dhe i ndërton dhoma. Çfarë dhoma? A di çfarë dhoma? Kush ka qenë pejgamberi i pari i muslimanëve? I pari i muslimanëve. Kryetari i shtetit. Shi çfarë kryetari? Edhe kështu çfarë shtëpi ka pas? Çfarë dhoma ka pas? Dhe pastaj na e çesin vetëm para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe na vënë me kajt. Edhe mbjerojmë veten tonë. Pra asaj që na ankohemi për të çmëri. Thot Hasan al-Basriu, rahimahullah, i cili ka qenë prej tabiinëve dhe ka mësuar prej sahabëve dhe sahabeshave dhe prej grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka mësuar. Ka qenë Hasan al-Basriu djalosh i ri, djalosh, së konë buri math, ka qenë djalosh i ri, thot janë fut në dhomat e pejgamberit së slem, dhe e kam zgat tavanë dhe kam prejk. Tavanë dhe kam prejk. A mune paranu si ka qenë të shërë dhomë? Qëfar dhomë e ka pas? Një ripetit vë u fut, Omer radiallahu anhu, e pa dhomën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një leck e hedhur në bizallë, edhe asë gjatë tjetër, sendet ma, asë elementare për neve nuk janë ato. Ato nuk janë për elementare. Të na kafshët i bëjnë, për kafshët, dhomat e kafshëve, shtëpit e kafshëve i bëjnë matë mira. Të na, për neve nuk janë elementare. Për pejgamberit se mishë elementare. Tha Omer radiallahu anhu, ja Rasulallah, ndërtojmë, bëjmë pak ma mirë për ty, shikon bretërit e persianve dhe romakve, se qëfar palate kanë dhe qëfar kulturë që kanë, edhe kështë më radhë. Pejgamberi sa sem u nërvëzu pak. U ngret ishte i shtrim, u ngret
Edhe i tha, o Omer, për ata është dunjaja, për neve është ahireti. Shuqë në shok të pejgamberit së stem. Shok të pejgamberit së rëvallë së lem, kështu e pasun pejgamberit së lem, e pasun. Kër shkoj Omerit të Ebu Dardaja, në Sham, u fut në shtëpin e Ebu Dardajës, dhe ishim jam shu derës, s'kishte derë. Dhe ishim jam shu derës, s'kishte derë. E këshin mshel me diçka. U fut të Ebu Dardaja, radhiallahu anhu. U fut të Ebu Dardaja. Dashti me u ullë, prek këtë dikun këlltuki ku mu ullë, s'ka ku mu ullë, këtë gurzi. Vejnë tokë mu ullë, diçka e hodhë, si pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. U ullë Omeri radhiallahu anhu. Edhe fillu me bisedu me Ebu Dardan, thot transmetuse, fillu me i kujtu qastet me pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. A, sa qastet bukur, Allahu akbar. Sa momentet bukura me pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, gjami, në zalë, në dhej, plumën, pa mloj, dili për mikrije, të lath, të raskapit, pa hangër, pa pi. Ama me të më të dashurin e Allahut në tokë, me Muhamedi sallallahu aleyhi vesellem. Luftën e Tebukit kur u kthin, luftën e Tebukit kur u kthin sahabët, në një prej luftën falni, kur u kthin luftën e Khajberit, kur u kthin për Medinë e pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, ju dha, shumë ju dha njerëzve. E disa prej ensarve u ankun. S'ju erdhë mirë se shumë i dha tjerëve, këtyre s'ju dha heq. Pejgamberi s.a.s.m. i thiri. Pejgamberi s.a.s.m. i thiri. Tha, askini qef që njerëzit shkojnë me këtë pasuri që unë adata e ju të kthehin në shtëpi tuaj me pejgamberin e Allah s.w.t. O vlazni, është privilegj i madh me qenë me pejgamberin s.a.s.m. është privilegj, është ka dalu Allah s.w.t. Është privilegj në zamanin tonë me qenë pasues i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është privilegj. Është privilegj nga ana e Allahut subhanahu wa taala me qenë shoqëruesi ndonjë hoxhe, që ta përkujton Allahun subhanahu wa taala, ta përkujton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kështu ishte jeta e pejgamberit islam. Kjo xhamia ishte shtylla e parë e ngritjes së shëtit islam. Çka xhami? Me lloç, me gurzi, këto dhomat. Kretari i shtetit parë islam, Muhamedi s.a.s. kështu i kishte dhomat. Kështu i kishte kolltuqet, në tokë, për toke. Kështu ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Veprën e dytë që e bani, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte vëllazrimi i muhaxhirëve dhe ensarve. Vëllazrimi i muhaxhirëve dhe ensarve. Kjo ishte shtylla e dytë, për të ngritur shtetin islam që e bani pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë vëllazëllok, që na nësë adim vlerën, na nuk e dim që vlazni loku. Na nuk e dim vlerën e vlazni lokut mu udasht për Allah, me e pas dika në vla për Allah. Me qenë si që ka thanë Allah në Kur'an, inne me minune ikhwe, me dërtejt besimtarët janë vëlezër. Sahabët e kanë ditë këtë punë shumë mirë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem e ka ditë këtë punë shumë mirë, për këtë qëka i ka vlaznuar. Kur ardhën në Medinë, muhaxhirët, për këtë shkak Allahu i ka vllaznuar. Edhe pse, kur i vllaznoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo ensart i hapën dyrët e tyre, e para dyrëve i hapën gjoksat e tyre, edhe dyrët e shtëpijës e tyre dhe kështu me radhë. Allahu subhanahu wa taala i cilëson ensart se ata nuk e banën me muhaxhirët, ata nuk e banën me muhaxhirët gjysë për gjysë. Ata nuk e banën muhaxhirët gjysë për gjysë. Vllazni, ama nuk e banën gjysë për gjysë. Qysh nuk e banën gjysë për gjysë? Po na këtë dim që ata gjysë për gjysë e kanë bërë. Bile në periudhën e parë, para luftës Bedrit, edhe trashëgimi kanë pas. Vllaznillëk në islam me trashëgimi, para mendo. Qysh bëjë po thuj jo gjysë për gjysë? Allahu po thot, s'po tham unë. Allahu po thot, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ata se banon gjysë për gjysë, ma shumë ju dhanë muhaxhirëve. Se banon gjysë për gjysë, ma shumë ju dhanë. Ata të cilët i qelën shtëpit e tyre, ata të cilët i dashtën muhaxhirët kur erdhën Medine, ata të cilët për vetën e tyre e morën, edhe ma të vështirën vetën vëllezit e tyre prej muhaxhirëve të jenë mirë. Kështë ishën e nësarë, jo gjysë për gjysë, ma shumë. Ma shumë. Disa prej nësarëve,
Erdhën te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur i bani vllaznillokun mes muhaxhirëve dhe ansarve i tha ja rasulullah ti dojm palma çka kena, hurma çka kena në baftë tona ti dojm. Sa i kem 100, 200, 500, 1000, sa i kem ti dojm me vllau. Pejgamberi muhaxhirët çka than? Than jo. Jo nuk i doj. Tha na ju ndihmon juve në punë e hurmave, ju na ndihmoni neve shpërblimet që vinë. Pra pasurin që e marim prej të mirave që dalim prej hurmave, e dojmë pasaj. Sa e dojmë, sa me në mjaftu neve. Sa me ka përcu i hetë. Jo, hajtë se ki vlavi ka pare gjege, mi të ketë, mi të. Jo, jo kështu. Jo kështu. Nuk ishi kështu. Nuk ishi si gjendja jo, unaj ta ajtë se shkina me filonë se ki parere pagunë në sëra. Jo, jo kështu, jo. Thamë, na jepë njësa më mjaftuve. Kështu e dha dhe këshilën pejgamberi sa aslem? Të gjithë, e nësartë, edhe mua gjithë thanë, se mena vë atana. Qëfar vlazni lëk, vlazni? Vlazni lëk për Allah që patën trashëgimi në fillim. Trashëgimi, e di shkonë trashëgimi. Me vdekë, ajtë trashëgonë. A se ki vlopi nana, aspi baba, as kur gjanë, se ki lidhje gjokë, se ki. As kur shereja, as heqë. Ama trashëgonë. Far vlazni lëk, kjo vlazni lëk. Vllaznëllëkët duhet ndërtojnë kështu, jo me trashëgu, për shkak se nuk lejohet. Allah subhanahu teala e ka abrogu këtë dispozitë, e ka hek prej dispozite, ama vllaznëllëkën e ka lanë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "El muslimu akhul muslimi la yadhlimu wa la yuslimu." Muslimani është vëlla i muslimanit. Muslimani është vëlla i muslimanit. Nuk i ban zullum edhe nuk e dorëzon. Nuk i ban zullum edhe nuk e dorëzon. Wa men kane fi hajëti e khihi, kane Allahu fi hajëti. Kush është, apo kush i gjindet vllaut vetë për ndonjë problem, për ndonjë nevoj, Allahu është në nevojën e këti personi. Nuk është e vogël. Vllaznilloku nuk është e vogël. Në përmjet vllaznillokut e fitojmë knatësinë e Allahut. Vllaznillëkun duhet me e bë për me e kënaq Allahun, jo për diçka tjetër. Kush ja kryn, kush i gjindet vllaut vet për ndonjë problem, për ndonjë vështirësi, Allahu ka më gjind aty vështirësitë e tij. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man farraja an muslimin karbatan min kurabi dunya, farraja Allahu anhu min kurubati yawm al-qiyamah." Kush ja largon një breng, kush ja largon një të keqe, kush që largon një sprov që ka godit muslimani, kush bëhet sebep me ja largue, Allahu ka me largu brengat e ditës gjikimit. O vëllazni, nuk obe e madhë, nuk obe e vogë. Vallaj, be nuk obe e vogë, vëllazni lëko. Mos menoni me se veç ashtu është një lavë goje që i thu dikuna du për Allah. Vallaj, be shumë e madhë. Edhe me pas shumë kujdes, mos me humbë atë që në ka dhanë Allah, subhanu wa ta'ala. Vallaj be së në gjenë shumë vlazni për islam sot. Vallaj së mundësh me gjenë shumë njerës që duhun për Allah. Nuk mundësh. Që ato që i ki, mos i hup. Që ato që i ki, takides, të menhegjit, mos i hup. Se vallaj së një gjenë, së mundësh me gjenë tjetër. Dilna për dunjo dhe lip, sën ki me gjenë. Sën ki me gjenë, asë njëherë. Është e madhe. Kur ta dush dikant për Allah. Edhe kur të dojë dikush për Allah. Kjo është drejt për drejt zgjedhje dhe bereqet pianës Allahut për ty. Drejt për drejt ty Allah ta ka lëshuar. Kjo është e madhe. Allah ka zgjedh tyje me dash dikan, edhe ka zgjedh dikan me dash tyje për Allah. Çfarë dashurie? Në qoftë se ish leju edhe trashëgimtar me bota. Kësi dashurie. Tha Allahu në Kur'an. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "O men satara muslimen, satarahu Allahu jaum el qiyame." Kush e mbulon një musliman, Allahu ka me mbulu ditë në gjikimit. Kërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përmend këtë hadith vlazni lëkun me vështirësit e ditës gjikimit. Atë ditë kur nuk ban dobi as mali, as evladi. Atë ditë kur s'ban dobi as mali, as evladi, dë ban dobi vlahu musliman. Që këtë ban dobi? Këtë ban dobi. Vjen njëri të Allah subhanu të në gjikimit. Ja masin veprat në peshore. I duhet edhe një vepër mja vendos në peshore, vepër e mirë, që t'i randon peshore atë futët gjennet. Nuk e ka.
Thot Allah subhanu wa ta'ala, dil mahshar dhe kërko prej dikujna, që mund me ta dhon një vepër të mirë që ti me shpëtue. Shkon të familjart, shkon të familjart, të ata që mas shumë ti ka investue, të ata që mas shumë ti ka bo kujdes këtë dunja, të baba, të nana, të evladi, të gruja, të kushërit edhe këshumerat, shkon dhe kërkon diçka. Se cili prej tyre i thot nefsi, nefsi, vetja ime, vetja ime. As njëhoni si jep. Si jep atë dit. Atë dit nana e hef fmijen prej gjinit, ka me dhonë ty vepër, s'ka shanta. Si jep kërkush. Duk u këthyr ishgë njërë ta Allah subhanu e tala, e ta kon një vla që e ka dash për Allah. E ta kon një vla me të cilin janë dash për Allah. Kur janë konë bashk, janë konë bashk për Allah. Kur janë largu një një prej tjetit, janë largu për Allah, pet janë dasht. Për Allah, jo për dunjo. Jo për kafe. Për Allah. I zhgënyër, i raskapitur, i lodhur, i thot kjo vla musliman. Qka punë, o vla jenë? Thot më duhet edhe një vepër në kandarë, në peshore, që me ranu peshorja, mu fut gjenetin Allah. I thot vla me të cilin janë dasht për Allah. Thotë Allah jenë, unë i kam krejt këqia veç në të mire kam. Mere këtë të mirën time, mere këtë të mirën time, bile tish për ta. Mere këtë të mirën, bile tish për ta. Muslima, së konë qafir, muzmenera që s'ka pa dhe nga të mira kjo. Kjo konë njërë me teuhid, kjo konë njërë me akide, me besim, po ka bu gjunahe ka bu. Ka bu gjunahe ka bu. Adhe gjunahe të kanë anu shumë peshorën. Ska shumë punë të mira. Këtë jetëri ka shumë punë të mira i duhet veç edhe një që të kaloje. Këtë muslimani, këtë vlau vetë që janë dosh për Allah, i thotë, mërët ti bile këtë mira dhe shpëta. Shkon të Allah, subhanu tala dhe jebë vejpran. Allahu e pyet edhe pse Allah e din mësë mire. Kusht të dha? Ma dha filani. Allahu gjellefi ula. Thotë, mërëni filani dhe të diçtin në gjennet. Pse mi ishin në gjennet? Pse janë dosh për Allah. Se janë do, këshirë vëzni loku, për Allah, u bo sebeb që ajë spas vebra për në gjennet, u dash kemi i zjarë gjehnejmit mu pastru, pastaj në gjennet, vëzni loku u bo sebeb me shku në gjennet. Nuk është e lejtë. Tha Allah ku gjellefi u lanë Kur'an, wa ellefe bejna kulubihim, Allahu i lidhi zemrat e tyre, jo me diçka tjetër. O Allah, ta di që kur ta ka mundësua Allah, dikan me edash për Allah, di se e ki bereqet pjanës Allah, kristan zemrën tënde. Allah, pin bishtat ka qelë, prej mbjarsh, të ka zgjedh ty miskin të në tokë, me ta dhënë zemrën tënde me edash dikan. Ta di që Allah ta ka dhënë. Dhe luta Allah me ta rujtë këtë cilësi. Ate me se njerës janë shkatrumë. Ate me se njerës kanë lidhje, të një qëfar lidhje kanë, ama nuk kanë vlazni lëk për Allah. Nuk e ka një vla që mundet me e thimë qëfar do kohë me e pas gati shmëri 24-7. Nuk ka njëzit shumë që se ndë. Njëzit kër i shofin musliman të cilët duon për Allah. Habitën, thonjë, kjo se është e pa kuptim. është e pa kuptim. Normal, është e pa kuptim se kjo prej në bishtat ka qelë në zemën e besimtarit. Kjo është e madhe, nuk është e vogër. Mëse nën vërsojmë ta, a vla si e mi, o vla, vla e ma dha kjo, që kjo vlazni lëk bo se vetë me shkun gjennetin Allah së vënë tëra. O ellefe bejne kulubihin, leu enfeku të ma fil ardi gjemian, ma ellefe bejne kulubihin, o lakin Allah ellefe bejne hum. Allahu subhanu e tëra në këtë ajet, tre her, në tre raste, e vërteton se kjo veç pi Allah subhanu e tëra. Prej askuj tjetër, sebeb kryesor është bereqeti pi Allah drejt për drejt zemën e besimtarit. Allahu i lidhi zemrat e tyre. Allahu bani që ata zemrat të duhen për Allahu subhanu wa ta'ala. Si kur ti ta shpenzoje të gjithë pasurin e kësoj dunjoje, s'kishe pas mundësi me i lidhë zemrat e tyre. Po Allahu i lidhi zemrat e tyre. Kjo është e madhe, vëllai. Kjo është e madhe. Tha Allah në Kur'an, wa atasimu bi hablillahi jamia, wa la tafarraqu. Wa dhkuru idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum. Tha Allah, kapuni fort për litarin e Allahut dhe mos u përçani. Mos u përçani.
Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë dashur për Allah. Ata kanë pas probleme në mes vete. Ata kanë pas këtë shkuptime në mes vete. Ata kanë pas sende të ndryshme që na i kina për dishmëri tonë, sa ata kanë qenë njerës edhe na i na njerës. Mi po dashuria për Allah ka qenë aq nivel të lartë, sa që i kanë të kalu shumë me lehtësi. E dini rastin Ebu Dardas me Bilalin radiallahu anhu, edhe rastet tjera që kanë dollë në mes në sahabët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë pas probleme ato. S'kan qenë njërë shtoksor, njërë s'kan qenë, s'kur na, kanë pas probleme, kanë pas këtë kuptime, kanë pas senet të ndryshme. Mirë po, janë eduku prej edukusit më të mirë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me pas zemërgjërsi. Me pas zemërgjërsi. E sot gjenë zemët e besimtarëve zemërgjërsi për dikan që nuk e meriton asë një grimës punë me edhe në për ta. He, që së meriton dikush? He, gjenë zemër gjanë dhe tina. Kur të vjere vlo, musliman, e gjenë zemër ngusht, në asë një mënyrë nuk i gjenë arsije. Është e madhë, Allah tha, kapuni për litarin e Allahut edhe mos u përçani. Mos bëhet sebeb, së në mos dunjaja. Sendet banale që imi u përçal. Mos, kini kujdes. Se vallaj, së mundini me gjejtë vazni. Së në gjejni. A kjo vlazni lëk, të cilën e ndërtoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që i bani vlazni, muaxhit edhe ensar, nuk ishte i rastishëm. Nuk ishte i rastishëm. Nuk ishte i rastishëm. Tha Allah, kapuni fort, mos u përçani. Për kujtoni momentet kur ju ishit armiq në mëzeti. E usi edhe Khazrejgji me 10 kanë luftua. Me qindra mira bura e ndra prej tyre. Laj e usi dhe Khazrejgji, dy fise më këdhajnë Medine, me 10. Erdh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e shembi këtë armiqësi. Allahu tha, për kujtoni momenti kur ju ishit armiq në një qitit. Wa allafa bejnakum. E Allahu ju lidhe. Allahu i lidhi zemrat tuaja. Allahu i lidhi zemrat tuaja. E sikur na kishmi dispozicionin ton, dikan me qu me na dash, s'na do. Bat kret me avan s'na do. Pse s'na do ka mundsi me dash, përderisa ti jet, në moment që janë ala ai nuk do. Ama vëlla musliman nuk është kështu. Besimtarë që duan për Allah nuk janë kështu. I dha apo nuk i dha ai do për Allah. Për Allah, subhanu wa ta'ala. Këto ishin dy shtylla kryesore, mbi të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ngriti shtetin islam. Çfarë ndikimi, apo cilat janë mësimet e këtij vëllazërit që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të flasim javën e ardhshme me lejen Allah, subhanu wa ta'ala, wa subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.